Adarim rikthyer në studio. Jam në studio me zotin Tahir Muhedini, president deri i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Mirëserdhët. Mirëserdhët. Zoti Muhedini, dëgjuam fjalën tuaj në protestën e mbajtur sot përpara ambasadës greke nga përfaqësues shoqërisë civile, të shoqatës Çamëria, njerëz edhe të Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Ju e quajtët plak të rrjedhur presidentin grek. Jeni një nga njerëzit që keni investuar më shumë për çështjen Çame në themin paktën në vitet e pluralizmit. Tani, problemin e keni me grekët, apo e keni me qeverinë shqiptare, sepse pak informacione kanë lidhje me marrëveshjen mes dy palëve. Është një pyetje me dy nëkuptime, mund themi. Në fakt, kjo protestë që bë sot para ambasadës greke, u bë me qëllim që për qëndrimin që mbajti presidenti grek në fjalën e tij, një fjalë shumë të ashpër, shumë siç më dëgjuan edhe më sot, kemi dëgjuar nga presidenti i Greqisë që kanë dashur shpesh në Shqipëri, që nuk ekziston çështja Çame, jo ekziston, jo me gjykata, pa gjykata, po kjo që ndodhi me këtë president që sot, që tha të hiqet emri Çamëri, mos përdohet fjalë Çamëri, dhe nga teksti shkollor të hiqet të ndryhin në punë të mbrojtjes së shtetit shqiptar. Me thënë drejtën, kishim një problem tjetër që takimi që bën ministri i jashtëm i Shqipërisë me Kozijës, Kretë dhe në Korçë, nuk kishim asnjë informacion. Dhe përpisim nuk po angazhonim, thoshim se si pas ministrit tonë të jashtëm, thoshe që kemi prekur gjera mbi 70 vjeçare të kalume dhe kemi vunë ide, kemi vunë rrugë për zgjidhje. Dhe kjo ishte dhe qëndrimi jonë që ne kemi nejtë pak të heshtu në kuptimin e mirë të fjales, që ne jemi shumë kujdesshëm, si shoqatë patriotike, si forcë politike që kemi problem zgjidhje që është Çame, që mos aqyjmë për një herë ekstremist me lloj-lloj epitete që na vesh shteti grek, dhe mos e vullë siklet qeverinë tonë dhe politikën tonë, që ri pak si inferior që është ka shi politikës që bën me shtetin grek, dhe neve kryum këtë, edhe për varezat. E shikoni inferiore qëndrimin e Tiranë në zyrtare? Do të themi, do të themi. Do të themi. Me Athinë në zyrtare? Do të themi, qëllimi ishe që edhe për varezat, për varezat që përbojnë, dhe për urat e dedit, kjo ishe komplet, qëllimi jonë i kse proteste ka ishtë madhe, që protestun pra ambasadës greke dhe për para trupit diplomatik. Edhe shumë e madhe nuk ishte, së dhe më dhe? Këtë dhe që nuk ishte shumë e madhe, për arsye se ne me thonë dhe vim nga një periud pak si të vrarë moralisht, forcë e në politike kishe 5 deputet, Çam, sot s'kemi asë një, dhe me thonë, nga komitinit Çam, s'kemi asë një deputet. Tre përfaqësuesit që janë sot në parlament, nuk është asnjëri nga komuniteti Çam? Jo, asnjësi është nga ato. Kemi një vajzë Remelala. Remelala. Nuk i përket komunitetit Çam. I përket forcës tonë politike. E kuptoj, jo, dakord, dakord. Kemi dhe dy në Elbasan dhe ato. Ishë, në momentin që zoti Rakipi la mandatin e morin mos gaboj një përfaqësuesi juaj nga Gramshi, tretin listë. Përfaqësuese. Apo, një përfaqësuese e në parë dhe një përfaqësuese i Gramshit e në dytë. Pra, asë njeri nga deputetet sot që janë parlament, nuk i përket komunitetit Çam. Po, atër është problemi juaj, pse keni futur në listat partis jo përfaqësuese të komunitetit Çam? Po, ne që jemi në këtë situatë, problemi jonë është, nuk është problemi askujt me probleme që kemi ne. Dhe kjo ishte qëllimi i protestit bëm sot, me thënë dhe jemi pak të ndinjumë në kuptimin e fjales me qëndrimin dhe me fjale që tha presidenti grek. Nuk ka ndodhe, zbesit ndodhi, ndoshta dhe përshojme pak. Gjithë qëllimi këtu është që nesë për majmë informacion është diçka e mbyllur hermetikisht. Se këtu duha dalim, sepse ju thatë ne nguruam fillimi që të protestonim. Kishim besim të negociatat e qeverisë. Dhe neve majmë vesh. Pse pikërisht tani nishtë protestat? Kjo shpjegoj pa. Ne majmë vesh nga ministri jonë që diskutum probleme për Çamrin, për pra 7 vjetëve, për i vëjmë rukë të mbarë t'i shka. Kur majmë vesh nga ministri jashtëm grek që shkojnë në Greqi, a je tha hapë të asatje që nuk kemi diskutu fare që është e Çame. Dhe kjo me thonë drejtën, në avurim i pozicion pak gjëtë mirë, në kuptime mirë të fjales që ministri jonë thotë bëm të hapër për para, kjo tjeti thotë nuk e zunë fajnë goj. E bje që ministrë gënjen në këtë rast. Nuk du të them atë e fjallë, për du të them këte që nuk është mirë për ministrin tonë, për politikë një ashme tonë, për qeverin tonë, që për këthejt me hapa
kemi mbraps me politikën e jashtme. Në qovë se thoshim ne që pra ca vitesh, kur ka arë për të parë presidenti Stefanopoulos, që e arë këtu në Shqipëri, dhe tha publikisht ai, që nuk existon Çerçame, po ishte një bursheti, Alfred Mësiu, presidenti i Republikës, i cili tha existon dhe duhet marrë për zgjidhje. Herë tjetër erdhëm prapë këmis atje, erdhi kjo Bakojanis, dhe nga aty ku nuk ekzistonte, thanë që shkonin në Salzburg, shkonin nga qitë gjithë mojme e fut kalendë greke. Një gjithë të kuptim, që shteti jonë dhe politika jonë duhet jetë shumë e kujdesme, ne imi shqiptarë qarmëris, dhe që ofse nuk në mbro shteti jonë, për problemi që kemi ne, vaj me dretë se qëfar ndodhë tu. Pse ju keni përfaqësues në parlamentën, i keni tre përfaqësues, pse nuk i kërkoni interpelancë ministrit Bushati në lidhje me negociatat për të marrë vesh? Se realisht ka shumë pikë pyetje se çfarë është diskutuar. Realisht, të gjë thoni jo është e vërtet, po me thonë drejtën, kur ju thash ju që fillim që ne kemi qenë pak si të tërhequr, pak si të vrarë moralisht, dhe nuk i kam dhe shumë eksakt qëndrim e këtyre tre deputetve që janë sot parlament. Në që kuptim, a janë jo, në kraun tuaja, nuk janë kraun tuajnë? Ne po shikojmë që qëndrimi politik që përma qeveria sot, nuk në shkone për mbarë, për mirë kjo punë. Më thoni diçka, se mediat sot kishin nxjerrur një lajmë që përfaqësuesit dhe deputetët e PD-s nuk ishin proteste, vërtet është? Nuk ishin. Nuk ishin. Unë me thonë drejtën, nuk i pash, se nëse ishim rishën e parë, nuk i pash se ku mund të ishim, por nuk ishim, të jemi korrekt. Por është puna këtu që to tre deputet, është mirë. Çfar mendimit kënë, çfar problemit kënë, puna atyre është. Otë paraqiten si deputet forcës politike PD-s, ose të thonë publikisht që ne jemi në këtë forcë. Po, se dhe këtë fundit mandatet i morën nga votat e çanëve, PD-s do më thëmë. Gjithë të tre kanë marrë me mandatin PD-s. Po, pra. Dhe neve, ne, qëllimi forcës tonë politike ishte që me që ishim 5 deputet çanë, kishim të shirë të hapshim neve, dhe të meshim dhe deputet jo çanë. Pra ajo që ju e konsideroni parti komptare, po. Forcë komptare, po. Dhe me thënë dhe me që ishim të tre, që ishin çanë, thamë dhe këtë të kënë zojën e vetë në parlament shqiptarë. Unë nga të tre nuk njofë, dhe njofë vetëm këtë vajzën Remelalen, e cila në fushatë dhe para fushatës, fjallë asaj ka qenë shumë emocionuse, shumë emocionale, për komitetin qamë. Ka majtë shumë fjallë mirë. Po, për unë bajmënd pasi urizjoth, ditën e parë tha, vota ime bashkohet me Partinë Socialiste nëse bëhet rruga Arbrit, mos ka bëj. Po, qofë se një gjë. Apo jo, apo jam i sakë me një citim. Jo, shumë i sakë të shprejmë. Po, jo, dakord. Dhe me thonë dhe edhe këte vajzë njëfë, të dy nuk një fare. Por, arsyet dhe si është puna, edhe neve kemi qenë pak si të laguar, si jemi mbledh, u detru me këtë qëndrimi që majti presidenti grek, me këto që pëndodhin me uret, me gjithë shka që pëndodhin me Greqin, me takimet që bëjmë ministri jashtëm, ne jemi aq thaft që neve do ndezim motorat, ky ishte hapi i parë që bëmë, një kemi si jashtëm, sot ishte këtu për para trupit diplomatik dhe ambasadës greke, dhe do vijojmë hap pas hapi në protesta akoma shumë të mëdhaja, para kryeministrisë, para ministrisë jashtëm, ne do jemi me fjalë, në qofë se kemi diskutu dhe mësot që ku është kjo forca politike që është neshe, ne sot dhe jemi shumë aktiv. Pra nuk jeni më si PD-u në aleancë temi me qeverinë sot, sot jeni balë për balë me qeverinë. Ju e dini që majoranca... Më thoni diçka, zotin më dini, ju shqyoni për deklaratët drejt për drejta. Ju ka prerë në besë për këtë që është e për kauzën tuaj më të madhe kryeministri Rama dhe kjo qeveri? Më letë shpjegohem që t'jemi i qarë se unë jam një drejt për drejt dhe nuk gjithmonë kam qenë dhe kjo është letësi... Ndaj dhe ju pyës, po? Jo, kjo është letësi jemi që kam që jam një drejt për drejt nuk shumë. Në fakt, ne që jemi aty, ne jemi i lerit, dikush Tiran, dikush Ullor, dikush Cërik, dikush, si mas vëndëve që kanë artë para ta. Ne jetojmë me situatat, jetojmë me problematike në shërë shqiptarë, me halën, me gjithë shka jetojmë. Në qofë se themi ne që patëm një flajrë heshtje, kur do mërë të Kosova, pavarësin, ne qëllum heshtje, s'kishtë nevojë, se në ditë e dulja në parlament, thoshte, ju hapë dhe reksi qamve, do të majdhe të qamrin. Por, ka shi problemi tonë, halë tonë, politika shqiptare dhe shqiptare nuk ka bërë as
inexistent. Ta marrim rad nga 45-a deri në 92-shin inexistente çështja çam. Ndaj nisa dhe aktivitetin tuaj personal pas 90-s. Ne shoqatën 91-shin, shoqata patriotike Shamria, për tregu vlerat kulturore patriotike që ka kjo krajin, por në 94-ën presidenti i atëshëm Sali Berisha dekretoi dhe njofti gjenocidin grek ka shqip popullsisë pafajshme çame në 27 qershor 1944. Në 96-ën u bë një traktat misie për të zgjidhur problemet në vetëm pak shkurt sepse nuk kemi shumë kohë në dispozicion, po. Po. 96 deri në 2005 që erdhi PS-ja në pushtet, 97-98, as nuk ekzistonte shoqëria çame. 2013 ne bëm të mundur që paraqitëm dhe Shqiptarobës 2008-ën, i vetëmi reacion shtetë shqiptar është bërë në 2008-ën, kur ka qenë Basha Ministri i Jashtëm, dhe këtë reacion e ka bërë zonja Edith Haxhi, si Shqiptarobës, si drejtpërdrejtë në shtetin amerikan, që i kam pa me sytë të mi dhe i kam të dyja. Vim të shi që erdi PS-ja në pushtet. Me thënë të drejtën që erdi Edi Rama në pushtet, ne ishim dhe me mazhrancë ishim, të jemi korrekt, por para 2 vjetësh, zoti Rama ka marrë një ndërtim shumë korrekt për çështën kombëtare, për problemin çam. Teorikisht po, praktikisht çfarë? Teorikisht në mënyrë shkëlqyer dhe ne kemi qenë njohës. Me këtë që për situatë për shohim sot, ose me këtë që na ndodhi neve që si as deputet, neve vetëm ne kemi ne u tradhtum, nuk e di. PS-ja, unë jam i vetmi deputet i forcës PD-us, që kam qenë skeptik në 13-ën që Edi Rama të fuzi çështën çamë me program për të na marrë votat neve, dhe ajo bën realitet. Në 17-ën Edi Rama na mori votat ne. E ke thënë në studio me mua diçka tjetër. E kam thënë kjo, po, publikisht. Vetëm unë e kam thënë. Edhe ndodhi ajo që ky e futi çështën çamë. Sot tash, në këtë situatë jemi, mund të përdor lloj-lloj termash, tradhtar, armik, ti përdor gjitha. Po ne përmajmë pa bjaktosin, pa bjaktosin, që të shikojmë çfarë do ndodhi. Çfarë do ndodhi? Dhe nëse kjo do ndodhi, si thot, unë shpresoj që ai mos ketë drejt presidenti grek, por nëse ka drejt që pala shqiptare ka rënë dakord për heqjen nga tekstet shkollore të fjalës çamë. Atëre to do hyjnë në histori si tradhtar të kombit. Kjo nuk diskutohet. Ne do kemi qëndrimet tona. Megjithatë, jemi e vetme forcë politike që kemi thënë që ne çdo gjë do ta zgjidhim mjetet demokratike. Dhe këtë kemi mbajtur sipas standardeve. Ndërkombëtare, apo jo? Nuk kemi shkel as diçka. Pavarësisht se na kanë akuzuar për ekstremizëm, për gjithçka, ne jemi këto që jemi. Çdo gjë në bazë të dokumentave, pavarësisht se ka abuzuar shteti grek dhe thotë sot që kam një listë me 1800 bashkëpunëtorë fasizmi, që është komplet mashtrim. Nazizmit, po. Komplet gënjeshtër, po ky shteti im tash. A ka më ra ky ministri jashtëm? Ti thotë, ta marrim bakëltisën që është me 1800 bashkëpunëtorë, sa to thonë s'është vërtet. Në çamën. Dhe të bëhet një komision. Nuk ka asgjë të keqe. Përfaqësuesi të gjerë kanë, përfaqësuesi shqiptar këtë, nga ana jonë tjetër një përfaqësues. Megjithatë ne kemi kërkuar që për zgjidhjen e problemit. Ma thoni, sepse mirë është përsëriten gjithmonë gjërat, ë? Çfarë kërkoni ju konkretisht? Ne duam riadhësimin e shtëpisë dhe vatrat tona. Po ne duam që shteti grek njohë gjenocidin grek. Jo ndryshim kufinç. Me kufis kemi pufras, kemi thonë, po ka thënë një për nesh, që ta ndryshim 2 cm, mu ta thonë ju. Dakord për të kuptuar. Te e themi në institucionet dhe komtare, dhe përdojmë shqitë Amerikanë, shqitë robës, i thane, ne s'kemi ku me kufit. Ne e kemi të shkrim, të rritë somi, shpit dhe toka tona. Shqeti grek të njofi genocidin, nuk themi që nëzjejmë nga vari këto që kam bërë genocid, po minimalisht, ne jemi qytetarë, jemi europian, kërkohet një falje publike. Të që ndodhi. Gjithmonë ne jemi ke pozitiviteti që si ndikoj pozitivisht që ne marrëdhënie të Shqipërisë Greqi të kemi sa më mirë. Është i vetmi komunitet shqiptar çam që kërkon marrëdhënie sa më të mira me Greqinë. Pse? Në qoftë se unë do shkoj që të realizohem nga e mund nga pranthia, unë do të shkoj për luftë. Do shkoj të drejtoj si qytetar i zakonshëm pronat e mia, tokat e mia, apo jo? Kështu që jam interesuar që neve të zgjidhet në çdo gjë pajësore, misore, kjo do një zgjidhje politike, end block, nuk do përzgjidhje kjo që shkoti të imë edhini në gjyqë dhe zgjidhje me gjyqë. Ne jemi artë një krajin, që është bara sa Kosova, që gjyqë do bëjmë ne, ku të shkëm gjyqë ne?
kush e le me shku në gjyqje. Unë kam pasaport diplomatike dhe kur hyn kufi në grek, bllokohem 20 minuta, vjen trup nga shqiptarët që jam mbrapa, se çfarë mund të jem mbrapa, që sporteti mbyllet, u ndërpre interneti. Në çdo rast, po arrim këtu tash. Bëjmë varezat. Kemi thonë se ka rënë dakord pala shqiptare. Kemi rënë nga herët. Për katër qarqe në vend do të ngrihen varreza greke. Fal, ne kemi qenë gjithmonë kundër që 2008 kemi protestuar, kemi marrë konferencë me shtyp, kemi bërë letër me si të jashtë asaj kohe, kryeministë asaj kohe, por ne kemi një eksperiencë shumë keqe, ajo që s'ka ndodhur masi vend botës, masi vend botës. Prifti Kosinës, që u bën varrezat para atje, morën nesh e fshatarve dhe fëmijët e fshatarve i vunë për ushtar grek, që është turbi më i madh. Kjo është akuzë shumë e rëndë. Kjo është, jo akuzë, por kjo është diçka që ky prift, që u dënua gjoja, dhe u fal prap, dhe ai qytetar që denoncoi, ai shkreti nuk shkel më as Kosinë, ka ikë. Kurse prifti i është falur dënimi që u dha gjithçka. Tash i vim këtu në Dragot. Thonë që janë ushtar grek, po dalin me stemat e italianë. Dalin italianë, po. S'po me me këtë punë me këtë me të shteti. Po ky shtet do të ketë reciprocitet. Si ka mundësi që ti tash i lejon të bëjmë varëza këtu? Po neve që jemi vrarë me mira në mënyrë të pafajshme, jo në luftë, se luftë ka një fitimtar. Një do fitoj, një do humbi. Ne jemi shtëpi pa armë, pa gjë. Ai vjen shtëpi të merr, të therr, të vret, masakro, si kolonë romakëve. Napoleon Zerva. Gjenerali Frankrijk, Napoleon Zerva. Po çfarë ndodh tash? Po si ka mundësi ti nuk kërkon një varëzë? Një monument. Shtetion. Shtetion. Që është kjo? Kjo do ishte reciprocitet për ju. Plotëso dëshirat e shtetit grek. Po si ka mundësi që ne dëgjum që do i luftet? Po pse s'po i luftet? Çfarë po e tash shtetit grek? Nuk e di çka ka. A tha do ish? Hapi pa të bëj të gjinë luftë. Nuk ka hyrë në fuqi marrveshja. Do hyj pasi takohet Rama me Ciprasin, mos ka bën korç. Pa të kur takohet Rama me këtë, a fillon varezat? Varezat fillon? Varezat fillon, po. Po si fillon? Para se të hyjë në fuqi marrveshja. Prandaj them që ne duhet të jemi një shtet siç foli Rama para 2 vjetëve, me integritet. I thashë ti grek në punën e mëshë mos do hyti shif punët e tua, kurse sot po shikojmë sikur nuk është më ai qendrim që ka qenë para 2 vjetësh, megjithatë, ne po presim, çfarë mund ndodh. Në radhë parë shteti jon duhet të jetë garant për ne, për shqiptarët e Qamërisë. Në qoftë se është tallur me ne, besoj që do jetë shumë e dhimbshme dhe shumë negative për qeverinë sot. Gjatë kësaj kohë, zoti Muedini, me sa dhe ju jeni ndjeni, se nuk di për qeni sinqerë dhe raportet që keni sot me zotin Idrizi, por me sa ju jeni ndjeni, është diskutuar me PD-un, lidhje me problematikat e komunitetit Qam dhe negociatat që pala jonë do zhvilloj me Greqinë? Se ka pyta si më fare. Jo. Farëm, edhe Idrizi s'di gjë. Idrizi e mojë vesh që a thonë, të që neve kemi zëdhëns të misis të jashme, kemi misis të jashme grek, a i fletë anin, dhe gjëmë te, kjo nuk shonë farë, është për trup, me thonë dhe edhe. Fatristis, është për trup që jemi ajtë demonizumë sa s'ka ku të shkoj. I shala nuk e në vërtetat kjo thonë. Dhe u ma shumë besoj misis të jashme timin, se sa të besoj edhe. Po joni nuk po fletë. Se kocia s'ta prapë sot që ju përgjigj medjave vëndas e atje që nuk kemi falur as një centimetr det. Alen, unë me studion tuj, ne bëmë atë para trupë diplomatik, që janë gjithë trupë diplomatik atë. Unë e theme këtu publikisht, ftoj trupë diplomatik, ftoj ambasadorin Shtetit Bashkuar, të merë seriozisht me problematikën që kanë shqiptarët e Qamërisë, me këtë krahinë, që është ushtruar gjenocid, janë përzën nga trojët e vetë, janë vrarë nga masakruar me mija njërës, ato që kanë lindur që ka qenë 5 vjetë, 7 vjetë, 10 vjetë, që sot mund të jenë 80-84 vjetë, se ma shumë nuk shumë, ne, nuk lejohet të shkojnë asë me pa shpite vetë, ky është një qëndrim ekstrem që përmban shtetin grek, të gjithë shqiptarë Qamëri shkojnë gjithë Europën, gjithë botën, shtetin grek, kush ka pasaportë Qamëri, nuk shkon. Prandaj këtu do të ndihma e tu diplomatik, por i bëj thirrje politike shqiptare, se ndoshta këtu përfiton shteti grek, që ne të jemi në unison për çështjet kombëtare. Të jetë dhe PD-ja, dhe PS-ja, dhe LSI-ja, dhe kushdo, të jemi të gjithë bashkë, marrim një mendim dhe të jemi. Tash ne e themi si jashtëm, do të marrë pasqyrim nga presidenti,
Ai thot, ta shikojmë pak. Shumë mirë. Thie gjithë ish presidentët, si u konsultu. Gjë normale fare. Ne nuk përshesim këtu në i bjurek në i pite. Ne për, kemi këtu me të jeto shqiptarë. Kjo ma shërën sot mund t'hiki, mas dy vjetës mund t'hiki. Kush ma përgjësi për këtë gjënët? Ma kush e në ta komisioni e që për në profesor neve për të ujrat e për gjithë shka? Kush është këtë komision? Pse që ka që e më shefët? Shku që unë mendoj që politika shqiptare, me që neve nuk kemi sot në parlament shqiptar, dhe këto drejtë deputet që kemi, mendoj me dëshirën e mirë që me që janë shqiptar, dhe me që përfaqësuan programin e forcës tonë, duhet ngjizrojnë parlamentin shqiptar, duhet të jenë njerëz të fuqishëm që të përfaqësojnë forcën politike. Në të kundërt, nuk ka asnjë problem të dalin publikisht dhe thonë ne nuk jemi ose jemi këtë forcë. Por për figuranta, për të pas 3 deputet, kjo neve s'na pëlqen, thonë edhe. Unë falenderoj zotë Mojdini. Në si që kisha sot në studio, do t'jemi sërish, sepse duket që nga disa vite mjalti me qeverinë Rama, sot duket sikur jeni në opozit me vendimarrjet e kësaj majorance. Unë nuk e di personalisht, s'kam pas një moment mjalti me qeverinë Rama, personalisht flas. Dakor, si PDU, thash, dakor. Pamërsisht si PDU, ne gjithmonë kemi pas menimin që t'jemi pranë qeverisë për zgjidhje problemin çam. Me çdo forcë politike që na është përgjigj. Por, personalisht, publikisht, s'kam pas asnjë lloj lidhje me mjaltin, me tepsin, me të nxerën, me diçka. Unë e them publikisht, në qoftë se të ketë kaq, unë s'marr pjesë më në politikën shqiptare. Edhe këtë e bëj këtë. Por, një gjë do të jemi ndeshmërinë e forcës tonë, fisnikërinë, kemi votuarve. Kemi votu shumë që është të rëndësishme. Dhe kjo që pëndodhë sot, që t'i vejmë gjdo loj e epiteti, të rathëtim, qëfar mund t'jetë, kjo do jetë shumë më rëndë, kjo loj përdorje, do jetë shumë më rëndë, për vetë ministrë e jashtë, për vetë politikën e... Se dhe shqipë politika është partijë socialiste, nuk ka asë forcë politike. Majoranca kjo është partijë socialiste, kryeministri Shqipërisë, kjo është. Në qoftë se ato do marrin këto vendime që po dëgjojmë, do jetë shumë e dhimbshme për këtë. Falenderoj edhe një herë kënaqësi që kisha në studio. Unë pata shumë kënaqësi që erdha, por që ka shumë kohë e shkurtër, edhe nuk i prekem gjithë problemet, gjithë do kemi mundësi. Do të jemi në vazhdim këtë studio. Ju falenderoj shumë. Falenderoj. Uroj suksese për këtë studio 3. Faleminderit. Pikënet për gjithçka ju shkojmë bashkë. Faleminderit. Isha me zotin Tahir Modini, president nderi i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, ecim më tej me zhvillimet e edicionit informativ.